është ndërtuar në vitin 97, Kalkimin nga detyra, të subjektit rilërsimit, Zotit Gjezair Zaganjoli, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës lartë. Në këtë mënyrë, kolegji i posaçëm i apelimit nxori nga sistemi i drejtësisë kryetarin e gjykatës së lartë Gjezair Zaganjorin, i cili nuk ishte i pranishëm në sallë për të dëgjuar vendimin. Vendimi është i formës së prerë dhe mundësia e vetme për të ankimuar është gjykata e Strasburgut. KPA prishi në këtë mënyrë vendimin e shkallës së parë, atë të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, i cili e konfirmoi në detyrë një vit më parë Zaganjorin. Kolegji argumentoi se kryetari i gjykatës së lartë nuk justifikon pasurinë. Ai kishte probleme me dy apartamente, një garazh dhe një bibliotekë. Gjithashtu KPA tha se nuk përputhen shpenzimet e kryera për shkollimin e dy fëmijëve në Britaninë e Madhe dhe Gjermani. Ka kryer deklarim të pasaktë dhe të pamjaftueshëm, si dhe ka mungesë të burimeve financiare të lishme për krijimin e këtyre pasurive. Me shkarkimin e Zaganjorit, gjykata e lartë ka mbetur me një antar, Ardian Vorani, i cili njëkohësisht mban postin e drejtuesit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. E ka kaluar vetingun. Kjo gjykatë është në kolaps për një viti dhe numri dosjeve që presin për shqyrtim ka kaluar 32.000, për shkak se disa ekstradime janë emergjente pasi disa persona rrezikojnë të lirohen nga burgu. Këshilli i lartë gjyqësor vendosi për këto dosje të caktoj gjyqtar nga gjykatat e apeleve. Kjo është dhe një nga skemat me të cilat pritet të jepet zgjidhje situatës. Varianti ishte mes tre rekomandimeve të misionit e Euralius dhe u miratua nga Këshilli i lartë gjyqësor.